ne në ditën e vijim sigurisht do të kërkojmë që kjo çështje të jetohet nga agjencitë amerikane, sepse ne dyshojmë që Dimar Basha mund të jetë një agent, pasi që Jana Anaovska, autorea, ku ka përfshirë Dimar Bashën, i falenderoj Dimar Bashës, sepse që nga viti 2012 deri më tani Dimar Basha nuk ka bërë reagim që të fshihet autoresia e tij. Po ne pasi që kemi proceduar në ditën e premte kazimi penal kundër Dimar Bashës, këtë rast bëhet fjalë për krye parlamentare, ne në ditën e vijim sigurisht do të kërkojmë që kjo çështje të jetohet nga agjencitë amerikane, përkatësisht prokuria përkatëse në universitetin ku është publikuar revista, sepse në atë revistë ku ne pretendojmë se Dimar Basha ka ofenduar popullin shqiptar, rrjedhimisht ka thënë që UÇK-ja është financuar nga kartelet e drogës dhe as më tepër ka shkuar më të tjerë kur ka bashkëpunuar me një autore slove, e cila në çdo artikull bën propagandë kundër shqiptarëve për radikalizmin nacional që u shem. E këtë rast ku e gjetje ajo Dimar Basha dhe si erdhi puna të bashkëpunimit Dimar Basha me atë dhe vetë autorësia e Dimar Bashës me këtë autor në këtë revistë shkencore, neve na ka shtyrë të paraqisin kazimin penal, por tani ne do të kërkojmë nga agjencitë amerikane, prokuria amerikane, që na paraqisin me revistën shkencore në tërësi. Pra Dimar Basha në ditën e vijim sigurisht kur të ngritet këtë akuzë, pozita jon do të jetë më e favorshme, ndërsa Dimar Bashës pozita e tij do të jetë më e rënduar, sepse tani aty ka losur burgu, por ne presim që amerikanët ta ndihmojnë, ta paraqisin me revistën shkencore dhe ta kuptojmë Dimar Basha kush është në të vërtetë, sepse ne dyshojmë që Dimar Basha mund të jetë një agent, pasi që Jana Anaovska, autorea, ku ka përfshirë Dimar Bashën, i falenderoj Dimar Bashës për mbledhjen e informacione kundër shqiptarëve, rrjedhimisht kundër ushtrisë shqiptare, ku aty pretendon se ushtria shqiptare është financuar nga kartelet e drogës dhe janë këta ushtarë që ka përfituar pas lufte. Andaj amerikanët janë me neve dhe do t'i ndihmojnë prokurisë së Kosovës dhe neve si mbrojtje që të konstatojmë në të vërtetë autorësinë se çka në të vërtetë shifën mbrapa kësaj, sepse ne dyshojmë që përgjegjësia e Dimar Bashës është më tepër se aq sa mendohet, pasi që Dimar Basha kur ka kuptuar se ne do ta dorëzojmë kazimin në ditën e premte, pasi që kemi paralajmëruar, ai ditën e ka kërkuar disi si fale dhe ka thënë që është fshir artikulli numër 3, do të kapitulli ku Dimar Basha ka autorsinë e tij, por Dimar Basha edhe në këtë rast e sforcon përgjegjësinë penale edhe me të tjerë këtë skandal, sepse ai flet që është fshir ai artikull, por nuk na tregon neve ku ka drejtuar kërkesën dhe cila universitet e ka fshirë atë. Po enigma misterioze me zbord një faqe tjetër të figurës personale të Dimar Bashës, sepse që nga viti 2012 deri më tani Dimar Basha nuk ka bërë reagim që të fshihet autorësia e tij. Pra ka lënë emrin e tij të publikuar. Dhe as më tepër tani një shqiptar të flet keq për shqiptarët e Kosovës dhe ushtrisë shqiptare dhe të botohet kjo në një revistë dokumtare ku ne pasqyrohemi sipas Dimar Bashës si ushtri që ka qenë jo ushtri e kaosit, po të ushtruar vendin nga agresori sërb, po për përfitime diçka profiterëve të luftës. Andaj ne do të kërkojmë që Dimar Basha të jep dorëheqje. Jo ne në ditën e vijim sigurisht prokuria speciale strategjinë në mandatën e saj do të kërkojmë ndihmë nga agjencionet amerikane, përkatësisht prokuria ku bën pjesë universitetin në qytetin përkatës, por ne si avokat unë do të kërkoj, do të hulumtoj dhe prokurorit përkatës atij që do dohet blanda, sigurisht prokurori do në mandatën e tij në mbledhjen e fakteve do të kërkojmë nga universiteti amerikan që ajo revistë shkencore të na sillet në mënyrë origjinale, pa u redaktuar dhe do ta shikojmë aty se çka përfshihet në atë autorësi dhe a është në të vërtetë shkrimi i Dimar Bashës, ku Dimar Basha disi luan lojë fjalë dhe krijon alibi të shmangës përgjithësisë, sepse thotë që unë nuk kam gjysmë në këtë autorësi, por në anën tjetër e pranon. Andaj ne do të kërkojmë nga amerikanët që na pajisin me revistën shkencore. Basha duhet të jep dorëheqje sepse nuk bën ta kesh përdorur detyrën posa të zhvillimit të tij, sepse në momentin kur zhvillimet e timet për